Qeveria ka marrë vendimin për shkarkimin e drejtorit të policisë së shtetit, Gledis Nano. Lajmi u bëj ditur nga ministri Brendshëm Bledi Çuçi. Ai tha se drejtori Nano nuk përmbushi objektivat që ishin vënë në lidhje me situatën e krijuar në muajt e fundit, e cila kërkon reagim më të fortë dhe menaxhim më efikas të policisë së shtetit. Sot qeveria mori vendim për shkarkimin e drejtorit të përgjithshëm të policisë, që shkarkimi i cili lidhet me mos përmbushje të objektivave që kishim vënë në lidhje me drejtorin e përgjithshëm të policisë dhe kryesisht lidhet me situatën e krijuar në muajt e fundit, situatë që normalisht kërkon një reagim më të fortë dhe një menaxhim më efikas të policisë së shtetit. Për momentin, detyrat do t'i ushtroj nën drejtori i përgjithshëm i policisë dhe shumë shpejt besoj që do t'ju lajmërojmë edhe për emrimin e drejtorit të ri të policisë shtetit. I pyetur se Çuçi si minister e ka përgjegjësi për ngjarjet kriminale në vend, ministri dha këtë përgjigje. Pa diskutim, ka shkallë përgjegjësie. Deri tani, Këshilli i Ministrave, qeveria ka menduar që ndryshimi i menaxhimit në përmjet shkarkimit të drejtorit përgjithshëm të policisë është, besojun, një mas efikase për të pasur një reagim më të fort të policisë në luftën kundër krimit.